Nëse flini më shumë në fundjavë, zemra juaj do ju falenderojë. Një studim i ri nga Sleep Health tregon se zgjatja e gjumit në fundjavë ndihmon në uljen e rrezikut për sëmundje të zemrës dhe gjithashtu sulm në zemër apo sëmundje të tjera kardiovaskulare. Sipas ekspertëve, duhet të keni parasysh se ata analizuan të dhënat e 3400 të rriturve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe zbuluan se ata të cilët flinin të paktën një orë më shumë në fundjavë kishin një shëndet më të mirë të zemrës krahasuar me ata që nuk e kompensonin mungesën e gjumit gjatë javës. Pra, në qoftë se ju do të keni nevojë për një arsye më shumë për të qëndruar më shumë në shtrat ditën e diel, ja se ku e keni. Provojeni dhe do të shikoni se si trupi juaj do të ndryshojë dhe do të ndiheni më të çlodhur.